Tjetë ula me një shoqe, pina një kafe dhe të ndëshëm cila me pagu. Edhe ajo ja bëjke me ribret mijat, kështu që ja merë ke heq, prit ke mu, më pëqyr ke mu, a vete. Kështu që gjithmonë më varet, laps, po di, gjithmonë më varet, hep une, her ata.